Në realitet, ky emision, ky spektakel, jemi një filloj me këtë pjesë, unë do të arsytoja gjithmonë që gjithmonë kur Kosovës i dhem një gisht, gjithë shqiptaris i dhem zemra, dhe sigurisht kështu edhe fillum, shqiptarët aty janë deklaru që janë milion herë më kosmopolit në çdo qasje, se sa qasja serbe që nuk diskutohet. Shqiptarët asnjëherë s'kan bërë projekte, programe për t'i pushtuar të tjerët, për tokat huja, vetëm për tokat e veta. Ajo pjesë banohet vërtet me serb, më shumë, Leposavić Zubin Potok, edhe pak Zveçani, s'ka tjetër, po duhet mësohon se, o do t'jetojnë njëjtë, me të gjitha të drejtat, ato tri komuna, dhe në anën tjetër Preševa, Bujanovci dhe Medvegja, ose asnjëherë qetësi nuk do të ketë. Jo, duhet kuptohet kjo gjë. Në fakt na i mëshën se jemi këtu te emisioni, ju si e mendoni, çfarë duhet ndodhi realisht? Çfarë duhet të Duhet ndodhi realisht? I përmeni Miria Fuqitë më dha. Un e kam parasysh vetëm Amerikën që jemi me ta. Po. Dhe ne kemi frymuar vetëm në drejtim, sigurisht edhe Evropën, botën perëndimore, botën demokratike, bota demokratike në krye me Amerikën do t'i asharoj serbëve se ajo pjesë është në kufijtë e Kosovës, kaq. Përndryshe, të shkruara edhe të jetuara i kanë të gjitha të drejtat. Nuk do të jemi të pat drejt, mendoj mleth me fol, po i kanë të gjitha të drejtat. E keqja është që ata me sjelljet e tyre, me mos pjesëmarrjen në zgjedhjet fundit e të gjitha këto, dojnë me i tregue edhe botës, edhe opinionit, edhe vetvetes që kur s'kemi me pranue Kosovën. Tashi, bota demokratike do të kuptoj njere për gjithmonë. Nuk mund të instalohet një realitet i ngjashëm me Palestinën në këtë pjesë të Kosovës.